tani ka bër karrierë dhe është në trupën e baletit të Top Channel. Joana vjen sot me ne. Mbrëmje, faleminderit. Nuk ka i përbus qesha, pavarësisht se në fakt Anglia doli më lart nga ky botror. Jemi pak të mërzitur, por nuk erdhi në shtëpi, nuk shkoi në Angli. Dgjoj, unë do doja që ky tifozi anglez dok që do prezantoja Alesia tani të merrte nga buzëqeshja dhe entuziazmi yt. Po ai e ka të shkruar në fytyrë trishtimin. Arben Manaj, mi mbroma. Mi mbroma, mi mbroma. Si ndihesh? Qa glu, e ore, jashari, qa lezoni, jashari është kjo? 26-ta, jashari të Zvitrës? A, England, po. Dhe gjo, të them diçka, në rrasë se duhet vi vdekja, letë më visë si qiku Anglia sot. Me dignitet dhe në këmë. Absolutisht. Hajta nisim bashkë direkt me një titull interesant dhe pas taj tecim. Qarë ka, kushe ka, kushe kështë këtë? Sorry, good game. Jo, kjo është l'ekip që thotë sorry, good game. Do me thënë me një dojë keqardje për lojën e mirë të anglezve. The song kishte no can do. Që është? Që dhe thotë? Nuk bëtë një kjallë, asë kej nuk e bëndë. Edhe këtë radhë nuk e dole në dhëtë. Ajde shpetë komendet e tua për këtë ndeshë, se realisë Anglia lujti haqë mirë sa që nga abiti. Jo, është e vërtet, është e vërtet. Ishim pa fatë sotë, pa mërësi se kemi luajtur shumë mirë, Saka ishte e është zakonshëm, Bellingham, Walker, që unë kisha frikë në Mbappen, një cili e blokoj plotësisht, dhe nuk ishte ajo ajë rezikë nga Mbappeja si që prite nga të gjithë. Jam, normalisht jam i mërzitur, por pa dyshim, Franca fitoj dhe mendimin e arbitrit brazilian, i cili bëri çështë mundur që t'ia bënte sa më vështirë jetën anglezëve. Shikoj, ne tifozë gjithmonë vazhdimisht do të gjejmë dikë ose diçka që t'ju justifikojmë, por ato vendimarrjet e tij ishin vërtet të shumë të diskutueshme dhe të rënda në një farë mënyrë. S'mund ta kem arbitrin i ditë që dha dy penalti. Benaut, lodhe. Ai dha dy penalti sot. Po penaltin e dytë edhe VAR-i sa ishte për ta dhënë fare, e kupton? Ja, ju besoj keni Jeminin aty dhe do t'a shpjegoj që ishë nga shqishare, ashtu si dhe të parin në rastin. Qa pati Anglia sot, me se i kështë marë masat shumë mirë, Mbappen arritën të blokojnë në isa mundin, qarë ku si e pësojët golin me koka i Zhiru, dyer aty dhe ata e kuptun, qa ndodhi? A ishte, është klinikë Zhiru, është i arzakonshëm, kam përshtype që gjithë dhe mundja ishte të Mbappeja dhe i moment ata që duon edhe normalisht futbol i ka këto, por Harry Kane po të kishtë bërë golin penaltin e dytë, ndoshtë atë flisnin ndryshe në vazhdim, por gjithsesi Anglia për mua doli ball lartë, në futbol kështu është edhe nuk e fatë, ndoj njëherë, por gjithsesi futbol i ka këto. Gjithsesi jam i lumtur që Anglia doli mirë, me fjallë luajt i bukur. Mos arrojmë tani iku Brazili nga këtë kampionatin më Anglia. Ben, të lutem, kërkoj mirë kuptimin tënë, qëndro dhe pak me ne, mos u largoh, të lutem, sepse ne do shkrin dhe qik diskutime të tu pasaj të marin dhe ca opinione nga gjithë miqtan. Dhe po ka një njës fundit fare, nga tu që ditim do rrypë pa marle e fare. Ale. Ndërko, unë duat ju sugjeroj vëndin ideal për të kaluar disa ditë perfekte, është pa tjetër Nirvana Resort, një apsirë dedikuar komoditetit dhe relaxit, me një arkitektur moderne dhe një standart shërbimi perfekt, dhoma luxury, spa, kën lojrash për fëmi, fusha sporti, si edhe një restorant me një kuzhinë gjithë përfshirëse. I pozicionuar në mbikalimin e fushkrujës, Nirvana Resort është vëndi ideal për ditët tuaj të relaxit, pa dyshim. Mirë. Para se ti të kalosh ke redit, në orën 11 pa 5 minuta, mbas 25 minutash, ky zotria këtu, që quhet Lambert Jurgandji, do luaj sot një nga pjesët më të vështira pianistike, që është pianistin bioqean. Do me thënë, në 11 pa 5, e thot Verde Watches, që që aji do e bëja tërë. Ju që ndronë, eci. Redi, e nisi me Angli France, sot pam një ndeshje që realisht blenë sa një finale, kështu që cilë do t'ishte komentit për Angli France, që pam. Po më në fund, në këtë botërorë që shumë me zimë po presin të mbyllët, po themi, sepse po dregon shumë pak, më më fund pami ndeshje të nivellit shumë të lartë. Që edhe më të ndeshje nuk është se është prejën të gjithë potencialet e se qëfar kanë dy skuadrët, por ama luajtëm dy ekipe shumë të mire. Dhe njëri nga ta ekip që ishe Franca u tërgua shumë pak me i mirë se tjetëri dhe arritë të fiton të këtë. Por të gjithë ata që kanë parë ndeshjen, do të thënë kanë detektuar që njëra këto dy ekipet do ishe fitusi moral të pak në ose
fituesi në letër teknikisht. Ta një finale parakoshme i shkon kësaj patjetër. Fituesi botrorit teknikisht me atë se çfarë paraqitën. Them drejtën, mua më pëlqeu ndeshja. Prisja që disa lojtarë të shpreshin pak më tepër, por ama në fund të ndeshjes mua më rezultoi pak më që ata anulluan njëri tjetrin, domethënë nuk është se ishte për shkakun që nuk ishte në nivelin e tij më të lartë Bellingham. Bellingham bëri ndeshje të mirë, por luajti mirë edhe Rabiot. Griezmann bëri një ndeshje shumë të mirë, që do të thonë deri diku ja uli Rice, po edhe Rice bëri ndeshje të mirë, Foden bëri ndeshje të mirë. Pra shumë lojtar që i prisnim, edhe Mbappé-ja, do të thonë nuk është se do të thonë ai pati një ndeshje të qetë, por nuk është se nuk i bëri detyrat e tij. Do të thonë skuadrën diku duhet. Disa gjëra i tregoi Dembele-ja po ashtu. Pra Giroud e bëri detyrën atë një ditë, bëri gjithmonë bëri golin, Kane bëri golin e humbi atë për fat keq të tij të Anglis, por dy penalti në një ndeshje të tillë është çike vështirë që ti bësh. Unë mendoj që është gabim që ju lanë të juaj të dyja do të i njëjtë lojtar. Por në fund të kësaj unë mendoj që fitoi ekipi më i mirë, po jo se tjetri ishte më pak në këtë sfidë. Gzim, sot kemi shumë futboll, miq të se ka dy ditë botërore to ishin dia dhe sot. Kto kanë qenë ditët më me cilësi dhe më shumë futboll. Sinemati. Anglia ka qenë 66 që fiton, dhe nga gjithë eliminimet që atëherë deri më sot, ky mund të jetë eliminimi më i lavdishëm i Anglisë. Edhe më i dhimbshëm. Edhe i dhimbshëm shumë sepse kanë heronjën e tyre që thot nuk i bëri përçar arbitri, po i bëri përçar Kane. Nuk prisnin që të tradhtoshin nga Kane. Sidomos ke pika e bardhë që ai kur jep të gjuajtjet e Kane-it i ka shumë rezultat pozitiv në një mund. Si shkoi lart. Megjithatë unë do të thoja një gjë, Manush, kjo ishte ndeshje shumë delikate. Ai thotë Redi është e vërtetë, është ndeshje taktike, domethënë në kampionat botëror vetëm Anglia dhe Franca mund ta luajnë këtë nivel. Por Franca ka fatin e kampionit brenda. Këtë ndeshje, në ndeshjet e fundit ka një bilanc shumë pozitiv. Sigurisht ka qenë sa se titi në 81 tullka. Dhimbja e Herrit. Është Llsan. Falzi. Dhimbja e Herrit është e vërtetë, domethënë sepse më mirë të kishte pritur Loris e luajnë të dy bashkë 7 vjet me Tottenhamin, portieri i Francës, si sa një gjutje jashtë kuadratit për Kane. Trombi e tre. Dhe do të thoja që Franca me këtë hap që hodhi, domethënë, të paktën deri tani ka bërë nderin Deschampsit, i cili tani ka kishte kontratë deri në gjysmëfinale, do e vendosi vet fatin, do jetë apo s'do jetë më trajneri i Francës. Nebi, ta biti Anglia për mirë. E di pse ta bëj këtë pyetje se nga që mua ma biti për mirë, mua nuk bita nga Anglia. Mund të ka qenë mirë sot saqë Anglia tash i ka një seleksionues një kohë të gjatë që punon me çunat edhe i njeh gjithë edhe mendoj se është pritur që të rritet në këto nivele dhe sot ishin sekuenca të vogla të cilët bën dallimin, dhe me thënë edhe e treguan se kush do të jetë fituesi. Ndeshja në përgjithësi ishte shumë e barabartë, por ka aq shumë cilësi në këto dy ekipe ku në një moment që ti mbulon Mbappé-n shprehet ai tjetri, për shembull siç ishte Griezmann, i cili gjithmonë kërkon ato pasime që them unë me not 10. Është shumë direkt e një sulmuesin Giroud, edhe veçanërisht ai pasimi për golin e dytë ishte shumë preciz. Në përgjithësi ka qenë ndeshje me shumë tension, me shumë presion nga të gjitha aspektet, por që Franca në momente duke shumë më konkrete në raport me Anglinë. Sikur si jepshin maksimumet a francezët. Sikur si rezerva. Shumë shumë raste Anglia. I anullonin ata më nuk është. Sot ka pas raste më shumë Anglia, me statistikë. Ndërko kushtrim, ndeshe e radhës. Ka ndryshuar në një farë mënyre, ka ndryshuar edhe futbolin për gjithësi. Për deri sa në këtë 10-vjeçarin e fundit umësua me ekipe, për shemëll si ekipe spanyole që futeshin zonë me driblime, me këshu, kanë filluar ekipe shumë fitojnë ndeshje tashi me krosime, sërish. Edhe i kërkojnë ato lojtarë shtatë lartë që të zgjidhin situatën. Në është kështë edhe një ditë shka për të shtuar se ma kujtën e biu. Mane tha nga Anglia që Mbappé u blokua. Në fakt me thënë drejtën kishe shumë mingarkesë ka Anglia për Mbappé. Dhe ajo që thotë në biu është vërtet. Ata u morën me shumë Mbappé, sepse e mbulorin dhe lojtarë tjerë, por ama kryun dhe më thënë disekulibër në lojnë e Griezmannit që dije që do ishte truri Francës dhe e shpalli. Dhe vëllën lojën, ishte organizator i përsosur, edhe Giroud pasaj, shënon golën e fitores me kokë në pjesën më të fort që ka mbrojtja Anglisë. Duke se Mane ishte ndërrye? Manu shumë do të thoja që po të shikosh rastet, pjesën e dytë, besoj është e qartë, nuk ka nevojë ta themun, shumicën
e rasteve më të pastra i pati Anglia. Pa diskutim, pa diskutim. Tërkohon, Anglia ishte në sulm. Franca nuk ishte ajo Francë që unë prisja, realisht. Dhe Anglia, për hirtë të sëmërtese, duhet me njoftë të merit, luajti shumë më bukur dhe ishte shumë më agresive në taj Francës. Rastet më të pastra i kishte Anglia dhe më të shumë ta. Por, pa dyshim, Anglia sot, në kote sot, me ka probleme me këtë emrin Harry, si me princin Harry, ashtu dhe me Harry Kane. Sa i madhje. Anglia sot ka bërë super futbol, ka lujt tokazi, ka kondërdu me sfushën, ka lujt me krak, ka bërë ato që do të bëjë një skuadrë madhe. Nuk pati fat dhe kaq, po duartërinë shkon gjitha për Anglinë. Ecë si Malesia Bami. Në kote atë aprisja kushtrimin, fakt se ndeshe e radhës është France-Maroc, mos do të kemi sërish surpriza të tjera. Ke drejtë, u mësua. France-Maroc, mund të kemi surpriza në këtë ndeshe? Surpriza të një mjën bë... Jo, mos surpriza, do më thonë, gjdo pritë gjdo gjë nga ekipet. Në këtë në ndeshe, France-Angli, pam, si që tharë Edi, do më thonë, ndeshe ishte me intensitetin më të madhë gjatë këti kampionati botënor. Gjdo sulm kishte përgjigje kunder sulm. Pam një Francë ku i pam gjeneratat si kishin harmonin, Gjiru dhe entuziasmi i Tusha Mendit dhe Mbappe, si u bënin bashkë dhe fituan. Në këtë rast, Anglia thjesht ishte pa fat, nuk shënoj,